Sa vlazlëk i keq është ai vlazlëk i cili sa ti e gjallë me ta duhet politikë me i bapt. Se gjithmonë, mamë keq kuptaj, është kërë keq, jam asë pa preket, duhet gjithmonë murujt për vlau të naftë. I djetari madhë, Jahja ibn Muadh, ka thonë, sa vlazlëk i keq, sa vlazlëk i keq është taj vlazlëk i cili, sa ti e gjallë me ta duhet politikë me i bapt. Se gjithmonë, mamë keq kuptaj, është kërë keq, jam asë pa preket, duhet gjithmonë murujt për vlau të naftë. Sa të bëjë se të lë uhu, sa vlazlëk i keq e kjo, që duhet gjithmonë me i bo mudarat, gjithmonë politikë, politikë duhet ditë kërë me i bo. Ama vlau të tonë që 10 vjetë të falë, që 5 vjetë, që të nuhin islam thellë, më të shohë politike, kërë. Ose vazhdojnë Jahja ibn Muadhi, thët edhe sa vllai keq është ai që duhet me kujtu bë dua për mua, pëse. Po mos bëjsh dua për vllat tanë, për kënë kime bë dua. Kur duhet me ta kujtu në ty që bë dua për mua, atëre, kejt me kuptu se, nuk në ka lidhë besimi që duhet, për shfar arsye. Nga se ti e din, se besim është i shenjë për tyja, po. Dhe e duhet murujt. E ky besim që e komune, nuk ka mund si murujt veqën e vetë. Apo, po ruhet kur e runë edhe ky, edhe ky, edhe ky, edhe ky, apo. Pra ndaj unë e bëjt doa, për mërujt Allah besimin tim duke ruhet këta. Besimi jem në Allah në gjellëva, mësën mu, me bëjt doa për ta. Sikur se ka onë një nga se lefi, ka njërë mi lip diqka, një vlaj ti dash një stan, ka njërë mi lip diqka. Ka thonë, a ka mundësi me madhon këtë, kam po qyrë s'ka mundësi o vla jam, apsa. Unë e bëj dua për ty për gjennet, të njëmë gjeni me të alë gjennetin atje, e për të nalë një hisë të dunjes, kësë është të mundëshme. E një hisë jam me vogële njërë në gjennet, sa është? Me vogële hisë, fukëraja e gjennetit, sa ka pasur një gjennet? Sa dhëtë dunjaja. Dhejtë, qëfar e në këtu? Ka anë të shmetimin i Ibn Majah, si është sahih, dhe një thëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i ka dhejtë, mundhu khalek Allahu hadhi dunja, prej kure ka kriju. Veç sot me tjep dhejt që farin që kaq, me pasurinja sotit, sa është asën. E lemo pasurinja që është ka qarkullu, prej kure ka kriju Allah ademin, e dirë të kështë është ka të rënë. Veç si dunjaja komplet, pa më mungu i ka njërin gjenet. Asën. Me dalime që jenë mes dunjes edhe ahiretit. Asën. Me dalime që jenë mes ty në. Asën. E thot, une pelus Allah me tjep ty gjenetin, me dhe si dunjaja, e për të nali i kimik me të dhonë, kjo asë nuk është sinqert. Nuk është kja sinqert, apsa. Edhe ka thonë, Jahja ibn Muadh, sa vllai keq është ai që duhesh me ju arsyetu vazhdimisht, apsa. Me kujtu me bo dua, me bo politik, edhe me arsyetu, apsa. Gjithë me arsyetu, apsa. Gjithë mund, ai ka mundësi me të kuptu ndryshe, apsa.